Ministria Shëndetsis informoj se nga 1418 personat të testuar për COVID-19, vetëm 7 për e tyre kanë rezultuar pozitiv, ose 2% të testuarve. Ndërkaq, numri pacienteve që kanë dëruar jetë për shkakt të komplikimeve të shkaktuar nga koronavirusi, është 18, ose 2.5 her më i lartë se numri të infektuarve. Pacientet e vdekur janë të moshës 21-92 vjeqë, 9 kanë vdekur në spital dhe 9 në shtëpi. Ministria Shëndetsis informon se pacientët që kam dekur në shtepi, kam dekur gjatë muajt pril, por sot janë registruar. Janë raportuar 18 persona të vdekur, edhe të 7 persona nga Shkupi, 3 persona nga Tetova, 3 nga Gostivari, 2 persona nga Prilepi dhe nga një person i vdekur nga Vinica, Makedonska Kamenica dhe Dibra. Instituti për shëndet publik informoj se gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 71 pacient, me që numri të infektuarve nga koronavirusi është ullër dukshëm, në ndërko që dhe vaksinimi po vazhdon. Komisioni për sëmunje në është duke menduar që t'i letësoj edhe mëtej për masat. Komisioni prite që të propozoj që nga një qershori, maskat të mos qenë të detyrueshme të mbajnë në ambjent të hapur. Nga filimi pandemis dhe rimësot, gjise janë testuar 778.092 persona, prej të cileve 155.067 kanë rezultuar pozitiv, 149.940 prej tyri janë shëruar, dërsa 5.329 kanë dëruar jetë, dërsa aktualisht ka 2.798 raste aktive.